të eskaloj. Po, i kam edhe Donetën edhe Artën këtu me cilat kemi diskutu bashkë si temë kështu. Arta, qështë me ndonë? So jemi real në paraqitje publike? Roni e tha që në base totalisht nuk mundemi me qenë, po cili është mendimi jot? Realisht Dilara mendoj që shpesh herë, sidomos kohëve të fundit, është imponu edhe kjo puna e paraqitjeve publike, edhe përgjithsisht është imponu edhe ajo mënyra se qysh na interpretohemi fotot, këto tjerat, paraqitjet tona në rrjetet sociale zakonisht edhe jam bë si pjesë që po e identifikojnë ashtu po i them edhe paraqitjet tona është kriju për shembull një lloj si trend po i them ashtu që çka do që poston është trend çështu do të më postu krejt çështu. Edhe menoj që shumicën e kohës njerëz nuk janë vetvetja në rrjetet sociale, domethënë nuk paraqiten ato se çka për një me janë ose çysh janë. Ky është mendimi jam, edhe menoj që na si gazetarë na ka ra me pa gogja shumë njerëz, me pa gogja shumë raste ndryshme, edhe menoj që po, dhe pritojnë me shfaq ato që dojnë me bo, ndoshta shpeshare dhe jenë t'imponu me qitë diçka ose me bo qitë diçka, veç pëse që ashtu duhet ose pëse që ashtu është në trend. Po, të njëta? Po ta është tema shambull punën tash si gazetar që jemi para televizionit, na shpesh edhe shpesh herë nuk e di vetëm mirë, po momenti që dalim televizion i harrojmë ato edhe për...